Dhe me këtë që ndodhin e veri, mund të zbatohen marveshjet, mendo? Dëgjoj, kështë që ka ndodhë në veri, ka ndodhë në Republikën e Kosovës, është një proces që është njoftë nga pasien ndërkomtore. Sigurisht. Është, do më thonë, një gjorje... Por atë gjorje, rendin dhe sigurin në verit Kosovës sot, përfshi dhe policinë e Kosovës, po e mbrojnë trupat e NATO-s, pra KFOR-i. Policia e Kosovës është atje në detyrën e vetë, KFOR-i nuk e mbrojnë policinë e Kosovës. Je shumë gabim nëse të dëgjova drejt. Jo, më dëgjove shumë Kosovës drejt, sepse nëse unë shoh trupat e KFOR-it, që janë kordon mes policisë dhe protestuesve, i vëmë çfarë do emri të duash, të dhunshëm, banda kriminale, çdo gjë, do të thotë që KFOR-i është garanti për të mbrojtur të dy palët. KFOR-i e ka me mandat sigurinë, mirë po edhe policia e Kosovës rendin dhe sigurin. Do thotë KFOR-i nuk është për me rujt policinë. Edhe sikur mos të jetë KFOR-i, policia do të qëndroj para objekteve komunale, por ne jemi aliat dhe bashk po i rujmë institucionet e Republikës Kosovës nga kriminal që po dojnë me i sulmu ato. KFOR-i ne ka sulmu kriminalet, nuk e kanë sulmu as policia, as shqytore tonë. Pra, kjo që ka po ndodhë në verit të vendit, është një proces që ka njohë vetë bashkia ndërkombëtare. Ne jemi në komunikim të përhershëm, edhe mendoj se kryeministri është duke punuar për një zgjidhje të tillë, por siç e ka thënë kryeministri, duhet të heqen bondat kriminale, ose të shkojnë në Serbi, ose të futen në burgje në Kosovë, dhe pastaj përshkallëzohet situata, për shkak se tensionimi ka ndodhur për shkak të bondave kriminale, edhe jo për shkak të forcave të policisë së Kosovës atje. Republika e Kosovës është një dhe e vetme. Nuk mundemi me ndonë në komuna e asë në krahina. Këto e ka një bashkësia ndërkombëtare dhe ata neve na lavdojnë në se cilin raport ku thonjë se Kosova prin në rajon, luftimin e krimit, korupcionit, sundimin e ligjit dhe kjo të ndodhë dhe në vërit vendit. Për shkak se atje zonja Mula nuk vunë vetë qeveria Kosova nga strukturat kriminalë atje. Qytetarët sërbë që jetojnë që janë bi 20.000 atje, ju kanë vezë automjetet për shkak se kanë bërë regjistrimin makinave në të targat të Republikës së Kosovës. I kanë vro, i linqojnë, i sulmojnë.